Dhunë në kopshte dhe fëmijë që bien viktimë të edukatorëve të tyre të pandërgjeshëm. Problemet forta psikologjike, thyrje gjymtyrësh e deri në humbje jete. Institucione që eshtin dhe nuk bëjnë detyrën e tyre, sidomos në rastet ndaj të miturve, që kanë rënë viktime situatave nga më absurdet dhe të paperceptueshme në klinika e Mëgjer. Po çfarë po ndodh me proceset hetimore ndaj fajtorëve që kanë dhunuar apo kanë marrë jetën e të miturve? A marrin dënimin e merituar, apo amnistohen sapo buja e ngjarjeve merr fund? Një ulumtim në disa prej ngjarjeve më të bujshme, ku viktima kanë qenë fëmijët e vegjël, ndërsa institucionet e drejtësisë kanë dhënë vendime me shumë dritije në lidhje me ngjarjet. Yes. Voglushi që bën këto veprime matematikore është Priama Rapa, vetëm 3 vjeç, por arrin të shkruajë e zgjidhë ushtrime të vështira, duke ja bitur të gjithë me zgjuarsinë, dukshëm mbi normalen për moshën që ka. Pojmë 4925. Gjeniu Priam ka fituar shpeshherë hapësirat mediatike për dhuntinë e tij të veçantë. 5. 4 + 1. 5. Pojmë. Në fakt, jo të gjithë, dhe fatkeqësisht, kjo pjesë e emisionit nuk do të ndalet te zgjuarësia e Priamit, por të ambienti dhunshëm që i vogli dhe bashkëmoshatarët e tij kanë gjetur në kopshtin Gledis. Pamjet e dhunës, ku edukatorja Rudina Gërdani godiste dhe friksonte fëmijët e vegjël të rënqethin dhe rikthejnë dhe një herë tjetër në vëmendje situatën në kopshte. Në videon ku shfaqet duke goditur një tjetër fëmijë veç Priamit, edukatorja i qëllon në mënyrë që ta detyrojë të mos lëviz për t'i dërguar fotografi familjarëve. Kjo ishte një rutinë, referuar dëshmisë së prindërve që konfirmojnë se u dërgonte video për t'u treguar se sa mirë i trajtonte. Në fakt, dhe në këtë rast, gjithçka do të mbetej në hije, në rast se nuk do të vepronte dhe denonconte babai i Priamit, Lorenci. Ky i fundi tregon për Inside Story se si arriti të zbuloj skandalin e dhunës që po fshihej në kopshtin Gledis në zonën e Astirit. Ajo që do të zbuloj më pas është pak të thuash e frikshme. Kam mundur të kontaktoj drejtoreshën, s'është përgjigjur, kemi folur me mesazhe në WhatsApp. Drejtoresha ka thënë që unë do t'i shoh pamjet filmike të gjitha. I kemi parë disa pamje filmike, kam parë vetëm një pjesë dhune, për shkak se telefonit mirë jo të drejtoreshës, kemi lënë një takim pas dite me burrin e drejtoreshës, me pronarin, me Taulant Janën. I kam parë pamjet, kam konsultuar dhunë të shoku i Priamit, kam parë të gjithë pamjen filmike, ku kam parë dhe Priamin që është dënuar nga edukatorja. Lorenci ka kërkuar takim me drejtuesit e kopshtit, ndërkohë aksionerja Merita Jana duket se ka tentuar ta qetësojë dhe ta mbyllë ngjarjen pa shkuar në polici. Drejtoresha më ka bërë një politikë gjithë ditën, para se unë të shifja ato kamera, sepse ajo ishte në dieni, por nuk po më tregonte. Por unë kam bërë dhe një kallëzim për mos kallëzim krimi, mos kallëzim dhunë ndaj burrit drejtoreshës, pronarit kopshtit Taulant Janës edhe drejtoreshës kopshtit Merita Jana. E kam bërë kallëzimin për mos kallëzim krimi. Është goditur shoku i Priamit. Unë aty kam arritur ta kuptoj që ka pas dhunë. Sepse është goditur 2 herë shpull shuplak fytyrës. Unë e kam parë, i kam thënë burrit vet, a shef të burrit Meritës, a shef çfarë ka bërë? Nuk është fëmia jot, ka thënë. Dhe unë për këtë kam bërë kallëzim. I kam thënë, ky është kallëzimi i parë që unë do bëj në polici. Babai i Priamit nuk është ndalur me kaq. Në momentin që ka parë sjelljen e drejtoreshës, ka kërkuar pamjet filmike dhe sapo i ka shënë në dorë, ka bërë detyrën e tij si prind, duke mbrojtur jo vetëm fëmijën e tij, por të gjithë voglushët që janë pjesë e atij kopshti. Në moment kur unë kam arritur të siguroj pamjet filmike, jam drejtuar drejt komisariatit nr. 6, i kam dorëzuar, kam bërë kallëzimin tim ndaj edukatorës dhe ndaj kopshtit Gledis. Kopshti Gledis rezulton në pronësi të Merita Janës.
Zonja rezulton si aksionere vetme për këtë biznes. Aktiviteti është hapur më 18 gusht 2022, ndërsa ka ndryshuar disa herë objektivin. Fillimisht është hapur si çerdhe dhe kopshte, zhvillim trajnimesh në fushën e edukimit të fëmijërisë së ershme. Më pas, ka kaluar si kopsht për fëmijë dhe qendër ditore. Ndryshimi i fundit është bërë më 23 nëntor 2023, ku nga kopsht për fëmijë dhe qendër ditore u kthye në shërbime argëtime dhe lojra për fëmijë. Kjo hedh pikpyetje të forta për licencat ekzistuese të këtij biznesi. Sistemi parashkollor ka një zgrip të madh e para për arsye këtu fus sistemin publik dhe jo publik. Nëse do ta ndaja nga 0 deri në 3 vjeç, që quhet fëmijëria e hershme, dhe nga 3 deri në 6 vjeç, që quhet fëmijëria e vonë, 0 deri në 3 vjeç e kemi një ndërtim të një strukture pa bazë ligjore, që këtu fillon problemi. Unë do t'i kërkoja të gjithëve dhe do bëj një thirrje në emër të kësaj interviste. Kush nuk i do fëmijët të mos ta zgjedhë këtë profesion. Për shumë çështje që bëjmë bujë, pra që ne i shikojmë, pra një fëmijë i plagosur, një fëmijë i goditur, një fëmijë i rrahur, një fëmijë i dhunuar, drejtësia asnjëherë nuk arrin dot të jap të vërtetën, të jap drejtësi. Dhe kjo ndodh në fakt sepse para po të shikojmë shumë nga këta fëmijë, janë fëmijë që nuk kanë mbështetje. Janë fëmijë të thjeshtë, fëmijë të zakonshëm, nga familje të zakonshme. Pra nuk janë fëmijë që kanë ato mbështetjen se e ka babain, apo e ka nënën, shef, apo drejtor, apo ministër. Por si çdo zakonisht, gjyqi moral dhe ai juridik, shpeshherë në vendin tonë janë shumë larg njëri tjetrit. Dhe në rastin e kësaj ngjarjeje kaq skandaloze, në Tiranë, në kryeqytetin e Shqipërisë, ku reklamohet shpeshherë funksionimi i kamerave të sigurisë, duket se reagimi institucional është shumë pak. Kam mësuar, më kanë thënë disa persona që edukatorja nuk është paraqitur në komisariat. Është shpallur në kërkim për rreth 28 orë, as 24 orë jo. Policia i ka lënë një afat kohor që është larguar edukatorja. Unë në komisariat për datës 22 kam shkuar çdo ditë, përveç një ditë që ka qenë dita e diel, ja kam kushtuar familjes time. Nëse do interesojmë çështja, unë e shoh që të zvarritet. Por unë deri në fund ngjarjes nuk do dorëzoj. Lorenci ka të gjithë të dhënat që të besoj se ngjarja e rënd në kopshtin e fëmijës së tij të ketë tendencë neglizhence. Edukatorja e kopshtit Gledis ende nuk është arrestuar, edhe pse kanë kaluar mbi 3 javë nga ngjarja e rënd. Kemi bërë 10 kontrolle. U shtruar 10 kontrolle në banesa. Nuk kanë arritur ta gjejnë. Nuk jam thirrur akoma. Jam paraqitur në komisariat e policisë, nuk kanë dhënë një numër protokolli dhe do vete në prokurori të interesojnë vetë. Dikush në organet ligjzbatuese apo mes drejtuesve të kopshtit duhet të mbajë përgjegjësi për dekonspirimin e çështjes. Po flasim për një ngjarje të rëndë, ku viktima janë fëmijët. Incidente të tilla duhet kishin vëmendjen maksimale të gjithë institucioneve tona, pasi duhet të bëhen shembuj të veprimit të ligjit në mënyrë që të mos përsëriten më. Kopshti vazhdon aktivitetin normal, sikur ka qenë. Në lidhje me prokurorin, në lidhje me policinë e shtetit, me gjykatën, të bëhet sa më shpejt arrestimi i edukatores dhe të marri dënimin e duhur. Lutja e Lorencit për drejtësi duhet ishte një këmban alarmi për të gjithë institucionet tona. Veprimet e babait të Priamit duhen duar trokitur, pasi nuk po e bën luftën vetëm personale, por edhe për fëmijët e tjerë. Në rast se nuk reagojmë dhe bëjmë maksimumin për fëmijët, atëherë kemi dështuar të gjithë, pasi rrezikojmë të përballemi sërish me situata të tilla. Pavarësisht se ka kohë që pritej që gjykatësit, prokurorët të trajnoheshin lidhje në këtë aspekt, se mos për sa përket drejtat e viktimave. Në të vërtetë nuk ka ndodhur dhe mos krijimi asnjë gjykate për sa i përket fëmijëve dhe të miturve, pa diskutim tregon që sistemi i drejtësisë do vazhdoj të funksionojë në atë mënyrë standarde, duke lënë gjithmonë jashtë pa diskutim fëmijët dhe adoleshentë. Nuk mund të bëhet mësues kushdo. Përpara se të zgjedhësh profesionin e mësuesit, duhet të kalosh në atë që quhet testimin që dikur e kishte Instituti i Pedagogjisë, për të parë cilat janë orientimet e fëmijëve, jo të rinjve. Pra, orientimi i karrierës nuk fillon në matur, po fillon që kur je në kopësht, për të parë çfarë fëmijësh janë, çfarë natyrash kanë dhe se si duhet orientohet që investimi të jetë i tillë që dhe ai nesër në jetë jetë i realizuar dhe të mos na ndodhin këto drama. Pati keqër se ne si shoqëri
Kemi memorie të shkurtër, pasi në vitet e fundit, situatat fatkeqe që kanë ndodhur në kopshte kanë qenë të shpeshta. Noa Kodheli është një tjetër fëmijë që duhet vrasë ndërgjegjen e shumë institucioneve. 3 vjeçari humbi jetën në mënyrë tragjike dhe të pafat më 7 janar të vitit 2022. I vogël ishte shoqëruar si çdo ditë tjetër nga babai i tij në kopshtin Flatrat e Dijes në qytetin e Fierit. Mëngjesi asaj date do të ishte dhe i fundit për voglushin. Rreth orës 12 Redina Binjaku, edukatorja, ka vendosur fëmijët në krevatet e tyre, ndërkohë që fëmia Noa Kodheli e kishte lënë ulur në një karrike, ngjitur me krevatin e tij. Ka vënë në gjumë një fëmijë i cili flinte me vështirësi dhe qante. Nuk linte fëmijët e tjerë të flinin. Ajo ka qëndruar pranë krevatit të këtij fëmie. Në këtë moment ka humbur vëmendjen nga fëmia Noa Kodheli. Voglushi ka shpëtuar syve të edukatores dhe ka zbritur një kat më poshtë. Ai ka shkuar në korridorin që të çon në dhomën e veprimtarive dhe ka hipur mbi raftin ku vendoseshin këpucët e fëmijëve. Në momentin që Noa ka tentuar të zbrezë nga rafti, kapuçi bluzës i ka ngesur në njërin nga varset e rrobave dhe ai ka mbetur i varur me këmbët e lira dhe të pambështetura. Dosja tregon me detaje ngjarjen e rëndë të ndodhur në kopsht, ndërsa edukatorja Redina Binjaku, në momentin që ka kuptuar mungesën e fëmijës, ka shkuar menjëherë poshtë për të kuptuar se çfarë ka ndodhur. Redina e ka gjetur të varur në varsen e rrobave me kapuçin e bluzës. E ka marrë në krah fëmijën Noa Kodheli dhe është përpjekur për t'i dhënë ndihmën e parë. Binjaku e ka dërguar fëmijën në Spitalin Rajonal të Fierit, ku është konstatuar se ai ka humbur jetën. Edhe ajo është një rast i cili ngre përgjegjësi të mëdha, jo vetëm për sa i përket sistemit që ne kemi në raport me edukimin, por edhe në raport me sistemin e inspektimit të Republikës Shqipërisë. Pra ne japim leje, japim autorizime, japim lloj-lloj themi miratimesh, por shteti jon nuk i ndjek pas dhe nuk e shef në mënyrë periodike nëse këto kushte plotësohen etj etj. Mendoj që jeta e fëmijëve tanë nuk është në nivelin e duhur të mbrojtjes dhe të sigurimit. Shqetësimi që ngre avokati është i drejtë, pasi në rastin e Noa, masat janë marrë vetëm pasi ka ndodhur ngjarja fatale. Ministria e Arsimit ka vendosur heqjen e licencës për kopshtin, ndërsa përgjegjësia totale ka rënë vetëm mbi edukatoren Redina Binjaku. Pas procesit të zhvilluar në gjykatën e Fierit, u vendos dënimi me burg për edukatoren, por problemi mbeti po aty. Deklarimin fajtor të pandeurës Redina Binjaku për kryerjen e veprës penale të shkeljes së rregullave të mbrojtjes në punë dënohet me 1 vit e 6 muaj burgim. Për shkak të gjykimit të shkurtuar me uljen e 1/3 së dënimit, përfundimisht duhet të vuajë dënimin me 1 vit burg. Institucionet e drejtësisë gjetën fajtore vetëm edukatoren Redina Binjaku, ndërsa për drejtuesin e kopshtit, Liron Gega, nuk pati asnjë masë administrative, pavarësisht shkeljeve të rënda që u gjetën. Redina Binjaku i kishin thënë se për shkak të arsimit që kishte mbaruar, mund ta merrnin vetëm si ndihmës edukatore. Ky grup fëmijësh nuk ka pasur edukatore dhe ajo kryente detyrën e edukatores dhe ndihmës edukatores. Pronarët i thonin që do të kishte shpejt një edukatore, por që ende nuk kishte një të tillë. Mjaftojnë këto fjali të nxjerra nga dosja dhe deklarimet e Redina Binjakut për të kuptuar rolin dhe përgjegjësinë e secilit. Në fakt nuk ka shumë risi, ashtu si ndodh rëndom në shfrytëzim dhe tentativën e kursimit mbi kurrizë të punëtorëve të tjerë. Administratorët ja udhën të dalin të palagur penalisht në rastin e humbjes së jetës së Noa Kodhelit. Një tjetër rast me shumë drejti e ky për punën e grupit hetimor dhe vendimarrës për të ndarë si duhet përgjegjësitë. Besoj që duhet një plan dhe një strategji kombëtare se si duhet i qasemi fëmijëve në të ardhmen. Kjo sepse vetë dinamika e zhvillimit edhe ekonomik social të vendit tonë padyshim që do të ngrej problematika të reja në vijim. Dhe për rrjedhoj ne s'po bëjmë asgjë për adresimin e rasteve që kishim. Drejtësia gjithmonë do jap një vendim, do bëj një zgjidhje, të mirë apo të keqe. Por drejtësia nuk e zgjidh zinxhirin e problemeve. Zgjidh vetëm pjesën fundore. Një tjetër rast mjaft i rënd, ku viktim ka qenë një fëmijë mitur nga dhuna e edukatorëve në kopshte. Ka ndodhur në kopshtin Katërstinët në vitin 2023. Edukatorja Majlinda Deima, larg të qenit humane, dënoi në mënyrë agresive të miturën Melisa. Sipas pamjeve të siguruara dhe provave të marra nga ana e prokurorisë, e mitura ka rënë prej sjelljeve agresive të edukatores së saj. Kjo e fundit
Përveç se ka dhunuar fizikisht me anë të një vizoreje duke i goditur në këmbë, i ka thyer kockën voglushes. Pamjet janë skandaloze dhe shumë irrituese. Pas një procesi të gjatë, kjo edukatore dhunuese është dënuar me 1 vit e 4 muaj e 15 ditë burgim. Për shkak të gjykimit të shkurtuar, i është ulur dënimi në 11 muaj. Praktikisht, një dënim krejtësisht qesharak në raport me një ngjarje kaq të rëndë. Ky zotri që flet me dhimbje është Guri Spaiu, gjyshi Brianit, voglushit që u nda nga kjo botë në moshën 3 vjeçare. I mituri u mbi jetën në mënyrë mjaft të dyshim dhe të paqartë më 1 tetor të vitit 2023 në klinikën Splendent, që ndodhet te Spitali i Zemrës të drejtuar nga doktor Roland Xhaxho dhe vajza e tij Ina. Të dy punojnë prej vitesh dhe drejtojnë një prej klinikave MNZ në Treg, e cila u bë më e njohur, sidomos pas ngjarjes së rëndë të vdekjes së 3 vjeçarit. Më tepër se 1 vit nga tragjedia, Inside Story i është rikthyer ngjarjes për të investiguar se çfarë ka ndodhur me timet rreth ngjarjes shokuese dhe a është bërë drejtësi. Në datën 13 shtator 2023, rreth orës 8:50, babai i pacientit, Brian Spaiu, u paraqit pranë Spitalit të Zemrës Roland Xhaxho dhe pranë klinikës dentare doktoresh Ina Xhaxho për të kryer konsultën paraprake. Babai mu përgjigj të bëja gjithçka ishte e nevojshme për shëndetin e djalit pasi ishte diçka parsore. Kjo është pak nga relacioni dorëzuar drejt urdhrit të stomatologut në Tiranë në lidhje me rastin e Brianit. Familjarët rënë dakord të bënin kontrollet e nevojshme dhe ndërhyrjet e duhura për të përmirësuar problemet që i vogli i tyre kishte me dhëmbët. Vajti për të mjekuar 3 ose 4 mballë për mjekim, për t'i kruajtur ose për t'i pashtruar te mjeku, te Ina Xhaxho dhe te mjeku Roland Xhaxho, anestezist. Pasi ram dakord për veprimet, e çuam djalin në mëngjes, rreth orës 8:30 dhe doktori na dha gjithë garancinë për çdo gjë, si mos keni asnjë lloj shqetësimi, tha. E pam që po vonoj dhe nga ora 1:30 i ram derës, tha mos më mërzisi, tha se po vazhdon tha me qetësi, tha çdo gjë është në rregull, tha mos u mërzisni, rinë jashtë, po prit, prap në orën 3, në orën 4, vjer derës, dilte ajo vajza që kishte aty një si sekretare, ai doli dhe vetë Xhaxho dhe tha që djali është jashtëzakonisht mirë, tha çdo gjë ka kaluar mirë, tha. Ajo që ishte menduar si një ndërhyrje rutinë, në fakt nuk rezultoi ashtu. Briani pas kryerjes së veprimeve nga ana e mjekëve, shfaqi menjëherë probleme të mëdha, që i përcaktuan edhe fatin e tij të keq. Rreth orës 7:19 ose 7 mbasdite, ne e mori djalin, na e dha. Tha, e merreni, tha se s'ka problem, tha. E morëm djalin, ndërkohë që sa dolëm ke shkallët, dhe i ngrita dorën djalit se ishte shumë i këputur. Edhe i ra për njëherë dora në sheshu, djalit supe dhe fëmijës tjetër. I thash, si ka mundësi, thash, doktori, thash, djalit nuk është në rregull, i thash. Mos u mërzit gjyshi, tha, se shumë në rregull, tha, nuk ka asnjë problem, tha, sa të vini ju në shtëpi, tha, del narkozë, tha, s'ka. Dhe ne të besuam se mjeku të besohet. Sa vajt në shtëpi, tha, ne rreth 10-15 minuta, djali u zverdh, u bakull. Ndërkohë me njëherë morëm, i ram telefonit të mjekut, të Xhaxhos. As dilte fare, dilte. U detyruam me njëherë, shkuam në spital. Te Nën Tereza, sa e çuam tek spitali pediatris, mjeku që e kapi për herë të parë dhe një infirmiere që ishte aty, urgjent tha në reanimacion. Kalimi nga klinika në spital tregon për gjendjen e 3 vjeçarit dhe mungesën e suksesit në ndërhyrje. Për të shtuar më shumë dyshimet e familja, ishte edhe përdorimi i narkozës për herë të dytë. Brianit ishin aplikuar 2 doza narkoze, sipas asaj që pretendojnë familjarët. Dozë narkoze i kishte dhënë një herë në mëngjes, kur para se ta fuste në sallë, dhe atë i ka dhënë dozën e dytë sepse këtë e konfirmua sepse na mori lekët çupa e tia kur bën pagesën në orën 15 në orën 3. Në mori për tha janë 14 dhëmbë tha dhe dhëmbata që kam kryer këtu. Si ka mundësi thash?
Ai nuk ishte 80 vjeç që thash që paska prishur 80 ballë. Po tha do paguani edhe një dozë tjetër, tha që kemi dhënë tha shtesta narkozë, tha 300 euro, 300.000 lekë, 300 euro. I thash si i thash djali, i thash unë 3 vjeç narkozë tjetër. Po tha ishte procedurë, tha duhesh bërë, tha se s'bët, tha po nuk ka ndonjë problem, tha është një lloj narkoze, tha që është për fëmijët dhe e parë që mëlçia kishte dalë jashtë funksionit. Deshën ata mjekët dhe na konfirmojnë që djali është në gjendjen më kritike për jetën. Ditën e dytë morën Xhaxhon aty, ndoshta e morën me pejra, nuk e di se si e morën, e urdhëruan të vinte. Shpresat e familjes filluan të zbeheshin pas fjalëve të mjekëve dhe kuptuan se Briani tyre mund të mos kthehej më. Në fakt, pavarësisht tentativave të shumta dhe përpjekjeve maksimale nga ana e stafit mjekësor, 3 vjeçari mbylli syt përgjithmonë në 1 tetor 2023. Nuk kishim djalin neve për të shitur me lek, për të bërë gjëra të tilla. Dhe prandaj po e kërkojmë insistim drejtësinë dhe vetëm drejtësinë te prokuroria. Humbja e një jete fëmije duhet shqetësoj këdo në vendin tonë. Sepse tek e fundit fëmia ka vetëm një emër, është fëmijë. Mendoj që institucionet tona në përgjithësi dhe shoqëria jonë nuk e kanë ndjeshmërinë e duhur ndaj nevojës dhe rëndësisë primare që ka mbrojtja e jetës në radh parë dhe të drejtave të fëmijëve. Familja e Brianit nuk do të pushojë ndonjëherë së kujtuarit të voglin e tyre, por pavarësisht situatës së vështirë emocionale, ata e kanë kthyer dhimbje në forcë, pasi kanë vetëm një qëllim: të kërkojnë drejtësi. Një drejtësi që nuk e kanë gjetur deri më tani. Një tim që Prokuroria e Tiranës dhe Prokuroria e Çështjes e kanë zgjatur pafund. Zgjatja e drejtanishme e hetimeve dhe dinamika e ngjarjeve për mendimin tim nuk ka justifikuar korrektesën që pret një familje e lënduar në rastin konkret, por edhe një shoqëri si e jona në rastin konkret. Por çfarë ka ndodhur realisht me Brianin dhe cilat janë arsyet që çuan në vdekjen e tij? Asnjë nga institucionet Nëse i referohemi deklaratave të familjes, shigjeta drejtohen drejt mjekëve. Ekspertët mjekoligjor, Erindo Alla dhe Elton Serani, kanë dorëzuar raportin e tyre në lidhje me rastin, duke konfirmuar ndërhyrjet e shumta në gojën e 3 vjeçarit. Por hetimi ende nuk është përmbyllur. Në inspektimin e gojës vërehet se dhëmbët 4 dhe 5 të qumshtit lart, djathtas dhe majtas janë të mbushur, dhe 4 dhe 5 poshtë majtas dhe djathtas janë të mbushur. Dhëmbi 1 i majt dhe 1 i djathtë janë të hapur, por të pambushur. Të tillë janë dhe dhëmbët 2 dhe 3 nga të dyja anët e nofullës së sipërme. Xhaxhu ndriti aty për të humbur gjitha gjurmët e tij dhe për të bërë gjithë manipulimet që do të bëheshin më pas, sepse Xhaxhu e dinte që djali nuk kishte shpresë jetese. Sepse po të kishte shpresë jetese, ai duhet ishte treguar të paktën mjek, jo human që s'është ai, që ta silte djalin ta mbante në eliminacionin e tij nëse kishte, se ai s'kishte as eliminacion as një gjë. Në fakt, shkaku i vdekjes së Brianit përcaktohet qartë dhe në të njëjtën ekspertizë mjekoligjore, të firmosur dhe dorëzuar më 20 tetor 2023 nga 2 mjekët. Shkaku i vdekjes së shtetasit Brian Spahiu ka qenë dhënia e lëndës anestetike, që ka sjellë vuajtjen qelizore të thellë me mekanizmin e insuficiencës multiorganore të parikthyeeshme. Por kjo ekspertizë është konsideruar e pamjaftueshme nga prokuroria që ende ka dosjen të hapur. Prokuroria e Çështjes ka vendosur që të mos marrë për bazë ekspertizën nga doktorët e IML, por të çojë ekspertizën në Itali. Familjarët e voglushit të ndjerë dhe përfaqësuesit ligjor të tyre thonë se nuk kanë marrë asnjë sqarim për ndërmarrjen e këtij veprimi. I vetmi institucion i cili ligjin e Republikën e Shqipërisë ngarkon me të drejtën për të përcaktuar nëse ka patur shkelje nga pikpamja e personelit mjekësor ose jo gjatë kryerjes së një procedure, përfshirë dhe rastin e të ndjerit, në këtë rast është vetëm Instituti i Mjekësisë Ligjore. Vetëm në rastet kur ky institut do të konfirmonte me shkrim pamundësinë e kryerjes së një ekzaminimi i cili kërkon njohuri apo pajisje kryesisht se njohurit i kanë ata, pajisje që nuk mund të disponojnë, vetëm tilla raste mund të procedohet
me kryen themi analizave apo ekspertimeve jashtë Shqipërisë në institucione të certifikuara. Një prokurore që vetë vë kurorën me lule te djali, te vari djalit, dhe bën të tilla veprime, një lloj si mafia siciliane e viteve 70. Është mafje, jo prokurore. Këtë kam thënë, e them dhe do ta them. Ajo është një njeri që është shitur me lek. Familjarët konfirmuan se fëmijës si u dha doza e dytë dhe për këtë ata dyshuan që në momentet e para të mjekimit, duke vënë në dukje mjekëve të klinikës. Aso kohë, anestezisti Roland Xhaxho deklaroi se nuk ishte narkoza shkaku i vdekjes. Sipas tij, fëmia kishte lindur me një problem në zemër. Dhe duke qenë një fëmijë kardiak, sepse fëmia ka lindur me një defekt të lindur në zemër dhe është operuar për para 2 vjetë. Rekomandimi kryesor në këto raste është evidentimi dhe evitimi i çdo vatre infeksione që ka tek këta fëmijë, sepse këto shkaktojnë infeksione të rënda, si endokardite edhe të tjera. Kjo ka qenë arsye që këta me rekomandimet e mjekëve të tjerë janë drejtuar në spitalin tonë. Në këtë rast fëmia kishte infeksione të dhëmbe, të cilat në mënyrë absolute duheshin kuruar brenda një seance, në mënyrë që të evitojë përhapja e infeksionit. Hetimi i prokurorisë ka mbetur ende në këtë pikë. Pra vonesa e hetimeve, pas kalimit të fortunës publike rreth rastit, mban peng konkluzionet nëse kemi të bëjmë me shkelje të protokolleve mjekësore, neglizhencë apo mjekim të gabuar. Fakti që hetimet nuk janë mbyllur ende në rastin e Brianit, u bën përshtypje edhe profesionistëve të fushës, të cilët kanë vite që merren me raste fëmijësh. Rastin e Brian, që është rast i rënd, i prapranueshëm, më bën çudi në fakt që raporti mjekëligjor nuk është ndarë me familjen, sa duhet të ishte ndarë që në momentin që është përgatitur raporti ligjor, që do të thotë disa ditë, le themi një javë maksimumi mbase më thënë pas vdekjes së fëmijës, kur mbahen të dhëna të tilla të fshehta, do thotë që ka diçka që nuk shkon në të gjithë procesin. Në fakt, Prokuroria e Tiranës nuk e ka pasur aq të vështirë për të faktuar edhe 2 shkelje të tjera të rënda që lidhen me klinikën ku operua Briani. E para dhe më flagrantja është e konfirmuar dhe nga Ministria e Shëndetësisë. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale menjëherë pas ngjarjes në muajin tetor 2023 ka ngritur një grup për verifikimin e përmbushjes së standardeve të ofrimit të shërbimit shëndetësor në klinikën Spletend. Nga shërtimi i dokumentacionit ligjor për të ofruar shërbim shëndetësor jo publik, ka rezultuar se subjekti nuk është pajisur me licencë nga Shërbimi Qendra Kombëtare e Biznesit për ushtrimin e aktivitetit. Dhe kishte rreth 10 vjet që punonte pa licencë. Këtë e konfirmoi dhe Ministria e Shëndetësisë dhe ka bërë rreth 2-3 herë, 4 herë aplikim dhe nuk ishte aprovuar. Mbas një muaji gjysmë ishte aprovuar licenca për të ushtruar profesionin si dentiste, si mjek. Pas ngjarjes, pasi neve e bëm në media këtë problem, që është pa licencë, pa të gjitha gjërat, janë të dokumentuara këto, janë të shkruara, nuk ke kushtet për të kryer ndërhyrje kirurgjikale. S'ka patur as dhomë reminacioni, as që kusht për të kryer veprime të tilla. Një tjetër akuzë e familjes lidhet dhe me kamerat e sigurisë së spitalit, pasi pretendojnë se pamjet janë fshirë në ditët që është operuar Briani. Klinika ka pamje filmike ditët e para dhe pas ngjarjes, por në ditën fatale për të miturin, pamjet nuk gjenden për shkak të një problemi teknik. Kur i thamne për kamerat, tha kamera nuk ka patur, tha si ka mundësi 1 ditë para se të fush djali, ishte e fikur kamera dhe 2 ditë ose 3 ditë më mbrapa u rregullua kamera, pasi ashtu djali. Kjo ishte thjesht për të fshehur dhe manipuluar të gjithë veprimtarinë që ka bërë Xhaxhua dhe u mundua dhe mundohet akoma prokuroria Alma Felaj për të mbuluar të gjitha veprimet. Nisur nga pretendimet e shumta, familja e Brianit ka kërkuar ndryshimin e prokurorit të çështjes. Shkresat janë dërguar dhe Ministrisë së Drejtësisë, por kjo kërkesë nuk u përmbush. Ne mendojmë që duhet që vlerësimi nuk është i drejtë dhe mendoj që për këtë arsye ne jemi drejtuar gjykatës, e cila tashmë duhet që të shprehet mbi themelin nëse qëndrojnë apo jo pretendimet tona, pra pa dashur të paragjykoj pozitën e askujt. Por
Paragjykimi më të madh e bën i ndjeri, i cili, edhe pse ka shumë kohë që ka humbur jetën, nuk po merr drejtësi. Dhe mendoj që drejtësia e vonuar është drejtësia e mohuar pavarësisht se si do jetë rezultati. Veprimet e asaj që ishte të njanshme, që vepronte vetëm për xhaxhun, ajo nuk ishte më prokurore, por ishte avokate e xhaxhës. Ndërkohë ne i kërkuam largim nga çështja tonë. Çështja e Brianit duhet të zbardhet përfundimisht, përpos drejtësisë për Voglushin, që u nda nga kjo botë vetëm 3 vjeç. Duhet të shërbejë si mesazh që forca e ligjit mbron qytetarin. Një mesazh që ngjarjet e rënda nuk harrohen nga drejtësia, sapo bie presioni publik me kalimin e kohës. Procesi nuk duhet të paragjykohet, por fakt është se ka kaluar më shumë se 1 vit deri më tani dhe vetëm është zvaritur. Deri tani trajtuam raste flagrante të miturve që kanë rënë viktima të dhunës dhe papërgjegjshmërisë të rriturve. Tani do të fokusohemi në një ngjarje e cila mbar ende plot mister, e investiguar gjerësisht nga Inside Story dhe Top Channel edhe më herët. Do të mundohemi të hedhim dritë mbi rastin e fëmijës 1 vjeçar të diagnostikuar me HIV/AIDS pas lindjes në maternitetin Nën Geraldine dhe qëndrimit në disa ambiente të ndryshme të spitalit QSUT, ku mendohet se ka marrë virusin nga neglizhenca e stafit. Ne jemi rikthyer sërish të investigimit të kësaj çështje si mesazh i qartë se si drejtësia dhe shoqëria harrojnë kur kalon koha. Por për të zbuluar se çfarë ka ndodhur 3 vite pas zbulimit të këtij skandali, do të sjellim të detajuar se si nisi problemi për të kuptuar se ku i infektua fëmia. Djali im ka lindur në datën 8 tetor 2021 pranë spitalit Bretarisha Geraldine me lindje cesariane. Fillimisht ka pasur disa probleme normale për çdo moshë në atë periudhë dhe është dashur një shtrim prej 5 ditësh pranë reanimacionit të Bretarisha Geraldine. Në fund të nëntorit të 2021-shit shfaqet disa problematika shëndetësore dhe e kemi dërguar me urgjencë pranë pediatrisë së Tiranës. Normalisht nga konstatimet u bë shtrimi i menjëhershëm pranë reanimacionit të Tiranës. Në atë spital kemi qëndruar deri në datën 9 dhjetor 2021. Pavarësisht se doktoresha e djalit tim firmosi për daljen nga spitali, por gjendja e tij, me thënë të drejtën, ne si prindër konstatonin se diçka nuk shkonte. Në fund të dhjetorit djali filloi të shfaqte probleme të tipit temperature pa shpjegueshme, diarre dhe më pas duke hyrë në literaturën e diagnozës, e kuptuam më pas që diçka përputhet me diagnozën e HIV/AIDS-it. Fillimisht nuk u dyshua as pak për HIV, por u mendua se kishte probleme të tjera. Pavarësisht testeve të shumta, askush nuk e besoi sepse të dy prindrit rezultonin negativ nga testet. Madje as doktorët nuk e pranonin faktin që fëmia e posalindur të ishte diagnostikuar me këtë virus. Megjithatë, prindërit e të miturit nuk i besuan mjekësisë shqiptare, duke kuptuar se nuk po gjenin problemin e saktë të djalit, i dërguan analizat në disa vende të tjera. Duke qenë se djali jon ka qëndruar vetëm në spital dhe asnjë ambient tjetër, normalisht dyshimet tonë direkt binin në një nga shtrimet që djali ka patur o pranë maternitetit Bretarisha Geraldine o pranë shtrime pranë reanimacionit të spitalit QSUT. Pavarësisht se djali ton të gjitha testimet ka rezultuar pozitive, asnjë test negativ, përsëri na thuhet se kemi të bëjmë me diçka tjetër që nuk lidhet me diagnozën HIV/AIDS. Dhe për këtë nisim një test konfirmues në Turqi me shpenzimet tona. Situata nuk ishte as pak e thjeshtë, pasi në rastin e 1 vjeçarit, shëndeti i tij përndoi dhe mjekimet e bëra nga spitalet shqiptare nuk po jepnin rezultate. Jeta e Voglushit u vu seriozisht në rrezik. Të qarta janë dhe këto foto nga eksperienca e djalit në spitalet shqiptare. Jemi nisur në Gjermani në maj të 2022-shit. Në Mini, në qendër më të specializuar për këtë diagnozë në Mini, djali jon ishte HIV/AIDS pozitiv, i konfirmuar me testin e 7 pozitiv.
por në krahasim me testet e mëparshme tashmë sëmundja kishte përparuar, sepse do ta shpjegoj. Mjekimi i aplikuar në Shqipëri rezultonte rezistent. Pra, virusi i vajcit në trupin e djalit tim ishte rezistent ndaj mjekimit të aplikuar në Shqipëri. Pra, përveç dëmit, aplikohet dhe një mjekim jo i bazuar në protokollet shkencore. Pra, për 6 muaj ne kemi mjekuar djalin me një mjekim të gabuar nga ana e sistemit shëndetësor në Shqipëri. Fatmirësisht, prindërit janë treguar mjaft të vëmendshëm dhe nuk e kanë neglizhuar shëndetin e djalit të tyre. Ata janë sfiritur që nga lindja e djalit në dyert e spitaleve, me shpresën se voglushi do të jetë më mirë dhe në fakt ja kanë dalë. Për te i dëmet primar, efektive me një vajzë, në momentin e nisjes së terapisë së HIV-it, ka patur një kundër reakcion terapia duke shkaktuar shfaqjen e 3 linfonodave në krahun e majt, që kishte masën e një mandarine, me thënë drejtën, masë goxha të lartë. Dhe nga vizita që kemi kryer në qershor pranë pediatrisë së Tiranës, hepatit pneumologjist, na është firmosur nga 4 mjek që djali shfaq shenja të mira shëndetësore dhe nuk ka nevojë për intervent, thjesht do të ndiqet në dinamik. Por kur ne kemi dërguar me urgjencë pranë Spitalit Bambin Gjezu në Itali në Rom, djali pas vetëm 2 ditësh është njështruar ndërhyrjes urgjente kirurgjikale, sepse njëra nga masat të garantohet e kam ndërsuar edhe pra prokurorisë të gjykatës, kishte në brendësi të saj bakterinë e tuberkulozit, e cili normalisht nëse do të vazhdonte akoma pa trajtuar, pa ndërhyrë, mund të sillte vdekjen e sigurt të djalit tim. Betejë mjekësore ka qenë e para, pasi shëndeti i fëmijës ishte kryesori. Megjithatë, familja e voglushit është e vendosur që t'i shkojë deri në fund kësaj çështje dhe të vendosë drejtësi. Duke qenë të dy prindërit negativ, gishti për infektimin e fëmijës drejtohet nga spitali. Nisur nga situata të tilla, familjarët kanë paraqitur më datë 27 qershor 2022 kallëzim në prokurorinë e Tiranës për infektimin e fëmijës së tyre të mitur me HIV në ambientet e spitalit. Prindërit kallëzuan personelin përgjegjës të Ministrisë së Shëndetësisë, stafin e maternitetit Mbretëresh Geraldina, spitalin pediatrik pranë QSOT-s për shpërdorim detyre, neglizhencë mjekësore dhe zvaritje të procesit. Në fakt, një kallëzim i tillë nuk duhet të ishte bërë, pasi në kushtet e një sistemi normal, Ministria e Shëndetësisë duhet të ishte paqe e interesuar për të zbuluar shkakun e këtij skandali kaq të madh. Një histori e përsëritur ndër vite që në rastet e tjera janë mbyllur gojët dhe hetimet. Por çfarë ndodhi me hetimin e rastit? Dhe a e mori seriozisht prokuroria e Tiranës diçka të tillë? Kemi bërë kallëzim penal në datën 26 qershor 2022 pranë prokurorisë së Tiranës. Dhe pak më shumë se 2 javë, prokurori përcaktoi çështjen, zoti Samir Hysja, ka bërë mbylljen e procesit pa nisur asnjë lloj hetimi, sepse sipas atij hetimi nuk mbështeten asnjë provë. Por unë i pata kërkuar me letra të vazhdueshme prokurorit të çështjes në atë periudhë, zoti Samir Hysja, të lutem jam në pritje të thirrjes për të dëshmuar dhe për të dorëzuar provat. Dhe zotëria pas një moment nuk më ka kontaktuar. Inside Story ka parë me kujdes vendimin e mos fillimit të hetimit. Organi i akuzës thotë se mungojnë provat apo të dhënat e nevojshme për të vërtetuar pretendimet e kallëzuesve, pra prindërve. Nisur nga përmbajtja e kallëzimit dhe akteve shoqëruese, mungojnë provat apo indicjet e nevojshme për të krijuar dyshimin e arsyeshëm sa i përket pretendimit të kallëzuesve për kryerjen e veprës penale. Nuk rezulton që nga ana e të kallëzuarve të jenë kryer veprime të caktuara të cilat përfshihen në veprën penale shpërdorim detyre. Prandaj duhet të vendoset mos fillim. Në fakt, provat i siguron organi i akuzës që do duhet t'i shkonte deri në fund hetimit për të zbuluar thelbin se si u infektua fëmia. Ky virus nuk transmetohet në asnjë rast përmes ajrit, por përmes pajisjeve mjekësore të pasterilizuara, shiringave që mund të jenë përdorur më herët, transfuzionit të gjakut e të tjerë. Fëmia kaloi mjaft kohë në spital dhe atje duhet kërkuar e vërteta. Ndërkohë prokuroria e Tiranës kërkoi varrosjen e këtij rasti dhe shuarjen e zhurmës. Dhemshuria në këtë rast me fëmijën e prekur, që do të vuaj pasojat gjithë jetën nga neglizhenca e stafit mjekësor, shumëzohet me 0.
Prindrit e djalit nuk e lanë me kaq, por ankimuan vendimin në gjykatën e apelit të Tiranës, e cila doli krejtësisht kundër prokurorisë. Madje, me një mënyrë argumentimi të ashpër dhe mjaft shtëruese kundër punës së dobët të këtij institucioni. Në fakt, gjykata e apelit vendosi theksin te pika e vërtetë e diskutimit, mungesa e dëshirës për të hetuar dhe për të thelluar në një rast të tillë. Prokuroria nuk ishte vullnet për të zbuluar të vërtetën. Vendimi për mos fillimin e procedimit penal nga ana e prokurorisë së Tiranës nuk është i bazuar në ligj, edhe për shkak se në rastin objekt shqyrtimi, prokurori nuk ka kryer asnjë verifikim në lidhje me pretendimet e ankuesve. Nuk janë administruar asnjë nga aktet shkresore, akte këto që mund të ishin sqaruese të situatës faktike dhe ligjore të pretenduar nga ankuesit. Pra gjykata i thot hapur dhe pas një dyshim. Prokuroria nuk ka hetuar. Nuk ka bërë asnjë përpjekje të zbulojë se si u infektua fëmia pasi kaloi një kohë të gjatë në spital. Madje organi akuzës, me një qëndrim të pakuptimt, ka ankimuar sërish vendimin e gjykatës apelit. Ky institucion ka argumentuar se edhe nëse do të kryeshin të gjitha detyrat që i la kjo gjykatë, nuk do të sillte asgjë të re në hetim. Një qëndrim mjaft paragjykues dhe i padenjë për një institucion serioz. Gjykata e apelit nuk e mori për bazë ankimimin e prokurorisë së Tiranës, që duket se nuk është as pak e interesuar për të ndihmuar familjen për të gjetur drejtësi për djalin e tyre. Gjykata kërkoi sërish hetimin e çështjes. Çështja e djalit tim unë do ta çoj deri në fund. Kam informuar edhe gjykatën e të drejtave të njeriut në Strasburg, më kanë thënë përgjigje se duhet konsumosh të gjitha atkat e gjykimit në Shqipëri, do konsumojnë të gjitha atkat në Shqipëri. Unë uroj shpresoj që verdikti sa herë të jetë ndryshe, por të them të drejtën besimi absolutisht mungon. Për prokurorët, kjo çështje duhet mbyllur dhe nuk duhet të diskutohet apo të hetohet se si një djalë 1 vjeç të diagnostikohej me HIV AIDS në spital. Pakën për fëmijët bëj fjalë për mos gaboj 7-8 raste të fëmijëve. Një pjesë e tyre shumë afër, domethënë, gjë që ngre pikë pyetje për sa i përket kontrollit që i bëhet gjakut në Shqipëri. Sepse supozohet që në fakt kur shkon një di spitalor, hiq rastin e emergjencave kombëtare, po them, ka ndodhur një tërmet, etj, nuk mund të kontrollosh më gjakun, e ke për aty dhe mund të qëlloj, këtë e kuptoj, po jo në kushte kur nuk u ka një emergjencë të tillë, pra një urgjencë të tillë, të jenë në kushte normale, gjaku duhet të jetë 100% i sigurt. Para ca kohësh, po flisja me një profesor të nderuar dhe i thash, nëse do bëjmë një studime në Shqipëri, do të shikonim që jeta që bëjmë ne duket si jeta e personazheve të Kafkës. Dhe shpesh herë jeta jonë duket sikur ne kemi vendosur pakt me absurdin. Insa Histori u rikthye këtij rasti për të treguar se si këto ngjarje të rënda harrohen kur kalon koha. Haresa e ka një arsye, shmangi e përgjegjësisë, një fenomen që e bën rastin e Voglushit vetëm një prej mjaft të tjerave. Nga komunikimet që ne kemi pasur me shoqatat që mbrojnë të drejtat e të infektuarve me HIV dhe fëmijëve, kemi mësuar për të tjera infektime të dyshuara në spitale. Dyshohet për të paktën 6 raste ku fëmijët kanë dalë me HIV, edhe pse të 2 prindërit e tyre kanë qenë negativ. Ata janë diagnostikuar pas trajtimit nëpër spitale. Ne kemi ndjekur derisa kanë qenë fëmijë, tani tash një pjesa e nën thuajse që gjithë janë të rritur. Është një ngjarje vërtet e rëndë. Për mua është në fakt është një thirrje për ministrin e shëndetësisë, është një thirrje për kryeministrin që të gjithë ata fëmijë që jo vetëm thjesht për HIV-in, por që vërtet ju është nuk do ta shkoj një sens negativ, do të thënë se nuk është shkatrim jetës, jeta atyre vazhdon në fakt, por vërtet që është prekur cilësia e jetës, të gjithë ata fëmijë duhet të dëshpërblen. Një denoncim i ngjashëm si ky i vitit 2022 është bërë publik thuajse një dekadë më parë, por historia u harrua. Ngjarja nuk u hetua as në atë rast dhe infektimet u përsëritën. Pra nëse nuk zbulohet zinxhiri i përgjegjësisë, rasti i Voglushit që u denoncua i fundit rrezikon të përsëritet. Shpresojmë fort që e drejta e familjes që endet në Itali për kurimin e djalit të shkojë në vend, pasi askush nuk e meriton dhimbjen dhe rëndesën që ka kaluar. Rastet që paraqitëm dhe u futëm në detaje janë të ndryshme, por bashkohen në një pikë, mungesa e dëshirës dhe vullnetit për të zbardhur të vërtetën. Për të dhënë drejtësi e për të çuar para përgjegjësisë autorët. E kur këta persona nuk preken nga fëmijët, më të pambrojturit,
Imagjinoni se çfarë bëhet me të rriturit. Nëse shoqëria bie në kurthin e arresës me kohën, këto denoncime të rënda do të ndiqen deri në fund nga një sa histori për drejtësinë dhe sigurinë e të gjithëve.